Shqipëria e pushtuar nga i nxehti afrikan në Korçë ndodh fenomeni rall, bllokohen rrugët nga Breshri. I nxehti afrikan ka përfshirë Shqipërinë prej disa ditësh, por duket se në disa zona të vendit rrebeshi i Breshrit nuk ka munguar ditë të fundit. Si qihet edhe nga fotot, fshati rrëmbas në Maliq, por edhe në disa fshatra të Bilishtit, rrugët janë zbardhur nga Breshri. Ndërkohë, disa qytetarë kanë fikur edhe makinat në rrugë pasi ka qenë e pamundur të vazhdonin në këto kushte atmosferike.